Katërshkurt 1944, me firmën e Qafer Tefës, u masakruan 500 antifashist. Nga Leonard Veisi. Në histori kam betur si masakra e Katërshkurtit. Mbetën të vrarë jo pak, por 84 persona. Por në të vërtet, ngjarja ka qenë më e ashpër se një akmarrje ekzekutuese. Rreth 500 antifashist të tjerë, njerëz të evidentuar në listat e Gestapos, janë rrëmbyer nga shtëpitë e tyre për të dërguar me urgjencë në kampet e shfarosjes së Prishtinës, Auschwitzit dhe Mauthausenit. Dhe kjo nuk ishte të bënte aq shumë me ushtrinë e huaj pushtuese sesa me termin e vjetër për çaje sundo, që në këtë rast do të merrte vlerën shqiptari kundër shqiptarit. Një regjiment me SS me shqiptar u përdorën për të eliminuar shqiptar të tjerë. Por në çfarë kushtesh ndodhi masakra e Katërshkurtit? Të gjitha këto i ka rëfyer gjatë një interviste për autorin e shkrimit, Dalan Buxheli, sekretar i përgjithshëm i organizatës kombëtare të familjeve të dëshmorëve. Masakra është një nga ditët më të zeza që organizua nga bashkëpunëtorët e nazifashizmit bashkë me Gestapën gjermane. Ishte koha kur në mbar vendin, Lëvizja Nacional Shlirimtare kishte marrë përpjestime të gjera, sidomos pas dështimit të operacionit të dimrit 43-44, ku gjermanët bashkë me bashkëpunëtorët e tyre menduan që t'i jepnin një goditje vendimtare lëvizjes antifashiste. Por dështuan, sepse të gjitha njësitë partizane dhe popullit që kërkonte lirinë ishin ngritur dhe luftonin me vendosmëri për shlirimin e vendit. Ky ishte edhe një nga shkaqet që organizua kjo masakër, për të friksuar banorët e Tiranës dhe gjithë ata që mbështesnin forcat e frontit antifashist. Natyrisht, përgatitja e kësaj masakre u mendua dhe u planifikua nga Recep Mitrovica, që ishte edhe kryeministër kuislingja asaj kohe. Xhafer Teva i ardhur nga Kosova me një regjiment SS, të cilët u ndihmuan thellësisht nga bashkëpunëtorë të tjerë të tyre, që ishin pjesëtar të ballit kombëtar dhe legalitetit. Të gjitha këto forca në bashkëpunim, në drejtimin e Gestapos, përpiluan në mënyrë të fshehtë lista, dhe natën e Katërshkurtit, pikërisht me këto lista në dorë, u sulën si egërësira në familje tiranase për të rrëmbyer burrat dhe djemtë e tyre. Një pjesë të mirë të tyre i ekzekutuan në rrugët e Tiranës. Dhe si u motivua masakra? Dalan Buxheli ka thënë: Katërshkurti nisi me një aksident, siç e quajtën kuislingët, pra me arrestimin e dy të rinjve para Hotel Dajtit, me akuzën sikur këta gjoja donin të bënin një atentat kundër kryeministrit Recep Mitrovica. Kjo krijoi acarimin e parë. Këta djem u pushkatuan që në datën 3 shkurt, ndërsa shtypi i kohës që drejtohej nga balli kombëtar dhe legaliteti shkruan të në mëngjesin asaj dite që gjaku kërkon gjak, një ditë terror që të sigurojnë paqe në vend. Pra këto ishin dhe titujt e gazetave të kohës. Por cili do të ishte bilanci i kësaj masakre? Dalan Buxheli është prehur. Natën e 4 shkurtit u rrëmbyen të paktën 500 antifashist, nga të cilët 84 u pushkatuan, ndërsa të tjerët u çuan në kampet e shfarosjes. Nga këta, asnjë nuk u kthye më në shtëpitë e tyre. Kur u ngritën në mëngjes, njerëzit kërkonin të afërmit e tyre dhe pan që rrugët ishin skuqur nga gjaku. Një pjesë u pushkatuan në rrugët e qytetit, ndërsa të tjerët, sipas dëshmive okulare, mendohet që të jenë gruposur nga kodra e liçenit në një vend që edhe sot nuk është zbuluar. Kjo u bë për të larguar kufomat e tyre. Masakra si e 4 shkurtit nuk u bën vetëm në Tiranë, por u bën në Kuç, në Vranisht, në Berat, Mirdit e shumë vende ku janë vrarë me 10-300 antifashist, ku në tërveprues kanë qenë edhe bashkëpunëtorët. Xhafer Defa ishte një nga krerët e ballit kombëtar të Kosovës, që kishte ardhur këtu me regjimentin SS Kosova për të shtypur Lëvizje Nacional Shlirimtare. Ndërkohë, sipas Dalan Buxhelit, do të vinte edhe kundër Agini. Të nesërmen e masakrës, Fronti Nacional Shlirimtar i mirë organizuar bëri deklaratën e famshme që njihet dhe sot, ku i bënte thirrje popullit të Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë që të ngriheshin dhe të bashkoheshin si kur më parë për t'i bërë ball luftës. E me gjithë këto masakre, veprime antishqiptare, me forcat e veta, Shqipëria arriti çlirimin e saj me 29 nëntor 44, duke dhënë në këtë luftë legjendare mbi 28.000 dëshmorë.